Mami va fi, mami va fi, așa. Să te uiți și piano. Eu. Dashur qytetar dhe qytetare, zonja deputete, zotëri deputet, zonja drejtuese seans. Unë jam këtu për shtruar tre pyetje. A mundet një njeri ta mbaj me mashtrim e parlamentin 20 minuta duke shkel çdo rregullore si bën zonja? Spari, së dyti, dy pyetje. Çfarë ka, me çfarë lidhet me ju largimi i nanos, drejtorit përgjithshëm të policisë, çfarë lidhje ka? Së dyti, fol pa këtu për misterin e pallatit të lulmorins. Na fol pak për mullar pallatin. Pallatit të të katësh dhe ti flet aty për mister. Hajde këtu tani. Ju lutem zoti Berisha. Jep qëllime, të lutem. Është procedurë. Se është. Po nuk është procedurë tash, mos vijoj me seancë pyetje përgjigjesh. Jo, jo, të lutem. Jo, ju ndërpres fjalën, nuk është procedurë. O, zoti Bardhi, e kuptoj dëshirën tuaj për t'ju për t'ja ardhur në ndihmë zotit Berisha, po nuk është vendi. S'është fare vendi. Ministri po lexoje, ministrat e marrin fjalën sa herë kërkojnë. Po. Vazhdojmë, jo, do vazhdojmë me agendën, nuk ka nevojë procedurë tani, vazhdojmë me agendën. Zonja Tabaku për procedurë, përmbajuni procedurës, në të kundër do ju ndërpres fjalën. Zonja kryetare, neni 47 i rregullores që ju citoni, pika 1.1 thot, për paraqitjen e projekt ligjeve, kryeministri dhe ministri kundër firmues kanë të drejtë të flasin pa kufizim kohor. Zonja nuk është ministre kundër firmose. Ta përfundoj, edhe për procedurë do ma heqësh fjalën. Nuk është ministre kundër firmose. Tani, në qofë se zonja flet, atëherë do jepni fjalën dhe zotëris Saliani, i cili ka, është duke bërë debat. Po kjo fjale një anshme, vetëm nga ana qeverisë, që ne dëgjojmë pa fund, propagandë nuk më duket normale. Vetëm ministri kundër firmosës për paraqitjen e projekt ligjit. Ministrat e tjerë regjistrohen. Atëre, para se të shkojë te pika 2, duhet kishe lexuar pikën 1 të po ati neni. Po, lexoje. Dhe thot, aty...